Respektimi i gjuhës shqipe, identitetit dhe përfaqësimit të drejtë janë detyrime që duhet të zbatohen plotësisht dhe pa ekuivok, ishte porosia e ministres së Jashtme shqiptare, Elisa Spiropali në Shkup. Spiropali theksoi se Shqipëria mirëpret dhe inkurajon zbatimin konsekuent të Marrëveshjes së Ohrit. Por mbi të gjitha Marrëveshja e Ohrit është standard, është barazi reale në të drejta, përfaqësim dhe dinjitet, kështu që unë dua t'ju falenderoj edhe për diskutimin e hapur dhe për udhëheqësinë tuaj dhe garantimin e plotë që marrëdhënia mes dy vendeve tona qëndron edhe mbi këto shtylla të forta të respektimit të minoritetit shtetformues në Maqedoninë e Veriut dhe minoritetit maqedonas në Shqipëri. Respektimi i gjuhës shqipe, i identitetit etnik dhe përfaqësimit të drejtë janë detyrime që duhen zbatuar plotësisht dhe pa ekuivoke. Spiropali më tej tha se Shqipëria e mbështet integrimin europian të Maqedonisë së Veriut, jo vetëm si shtet fqinj, por edhe sepse këtu jeton një komunitet shtetformues shqiptar, që e arrin pothuajse 30% e popullsisë së përgjithshme. Ndërkohë, Mucunski tha se ekziston rreziku i rritjes së europesimizmit te populli i Maqedonisë së Veriut. Тоа што мене ме загрижува. Ajo që mua më shqetëson, disa thonë se rritet euroskepticizmi. Unë nuk mendoj se kjo është e saktë. Të paktën unë siç i lexoj anketat, por unë e mbështes një tezë se kemi rrezik të rritjes së europesimizmit. Ata janë një grup qytetarësh që besojnë se ardhmëria evropiane është e ardhmja e vërtetë për shtetin, por nuk janë të bindur se Evropa do t'i hapë dyert për ne. Këtu së bashku duhet të punojmë ta hedhim poshtë atë tezë, që për momentin është shumë kredibile. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria ishin në një pako drejt rrugës eurointegruese, por derisa Shqipëria hapi 33 kapitujt e negociatave, Maqedonia e Veriut ngeci në rrugë, për shkak të mosfutjes së bullgarëve në Kushtetutë.